Të nderuar miq, ju përshëndesim në parashikimin astrologjik të yjeve, përkatësisht në horoskopin ditor të datës 12 mars 2024. Ndiqni shenjën e parë zodiakale, Dashi. Indiferenca ndaj kolegëve do t'i japi një reputacion të keq dhe ju mund të jeni një person më i zgjuar dhe më i aftë në një organizatë, por këto cilësi nuk do t'ju hyjnë aq shumë në botën tuaj profesionale. Nëse doni të avanconi në karrierën tuaj, nuk duhet të bëni keq. Demi. Dikush e besoni që po përpiqet të dëmtoj reputacionin tuaj, mund të jetë vërtet. Kjo do të jetë si një tronditje, sepse keni kaluar shumë kohë cilësore së bashku, por keni nisur dyshimet. Shumë shpejt do të përballeni me të vërtetën e situatës dhe nuk është në asnjë formë të mirë. Binjakët. Të jeni antar i një grupi është diçka jo diçka shumë e lehtë, por diçka e madhe sepse në fakt do të ketë ndikim tek ju. Ju mund të jeni të lodhur nga ndikimi dhe detyrimi për të paguar shumë privilegjen e të shoqëruarit me këta njerëz. Gafordia. Keni qenë shumë duke lëvizur të dashura gafore shpejt me shkallët e suksesit, kjo e bën partnerin tuaj të punës ose romantikun tepër nervoz sepse është i frikësuar për mënyrën se si ju keni rritjen tuaj profesionale. Ai është i shqetësuar se rritja juaj mund të ndikojë edhe në marrëdhënie dhe mund të kërkoni për mundësi më të mira. Luani, mund të mungoj pak eksperjenca për të bërë një punë të mirë dhe një rol të ri. Nëse do të tejkaloni këtë sfidë, duhet të bëni disa aleanca të fuqishme. Shkoni te një ekspert i kalitur dhe mund të jetë i modës së vjetër. Virgjëresha. Rezistojni tundimit për ta bler dashurinë e dikujt. Dhuratat e shtrenjta nuk duhet të fitojnë besimin dhe admirimin e një personi. Mund të fitojë dhe mos pëlqimin e tyre. Nëse doni një marrëdhënie të ngushtë, duhet ta zhvilloni gradualisht dhe në bazë morale. Peshorja. Ndjekja e rregullave do t'ju shqetësoj dhe ju irriton. Nga krahu tjetër jeni të bindur se nëse diçka me disa njerëz nuk e di se çfarë po bëjnë, atëherë do të jetë dëmi i atyre. Të dashura peshore, ju jeni të detyruar të zgjidhni largimin përpara se gjërat të shkojnë me të vërtetë shumë keq drejt një dështimi të caktuar. Thon kjo do të vijojë me akrepin. Nëse doni të zgjidhni vend me influencimin, ju duhet të zgjeroni një urit tuaja. Mos hezitoni të ndiqni një kurs me një subjekt që ka sfiduar gjithmonë. Duke patur një mësues, do të bëni dallimin midis suksesit dhe dështimit. Shigjetari, së shpejti do duhet të bëni disa sakrifica financiare për të mbuluar dhe një shpenzim tepër të madh. Është e mundur që do duhet të zvendësoni një pajisje, makinë apo mjet shumë të rëndësishëm. Kjo do të dëmtojë shumë buxhetin tuaj, prandaj do të jetë mirë që të kurseni dhe nëse mundeni. Bricjapi, është e vështirë që të shërbeni nevojat e publikut në botën tuaj të vogël, por nëse përpiqeni të gjykoni bisedën e një grupi të caktuar, mësoni më shumë për informacionet rreth atyre. Ndërkaq që dashur bricjap, kaloni më shumë kohë me këta njerëz dhe zbuloni se sa të rëndësishëm jeni ju për ta. Ujori, ju keni inteligjencë të jashtëzakonshme natyrore dhe kur keni trajtimin formal, gjetur më shumë mundësinë për një diplomë ose certifikat dhe studimi do të jetë tepër sfidues, por i vlefshëm. Jeni të gatshëm të lini më një anë supozimet tuaja në lidhje me marrjen e frymës thellë dhe ngulmimit që ju keni. E 12-a zodiakale peshqit, është shumë e rëndësishme që të pagueni për ekspertizën tuaj. Thonë kjo është pak po e sigur që nëse rrisit çmimet, njerëzit do ta vlerësojnë punën tuaj dhe do të mbeten më shumë besnik se sa tani. Sido që të jetë, ju po bëni më të mirën tuaj, po intervistoni për një punë, kërkoni më shumë para, sesa të jetë ajo e deklaruara.